sa bardha nga gjimet që ishin koç me filmin, në kuadër të dashurisë. Erdha më para që i cizoj punë, edhe jam të tek ambjetet e topit, dhe një zotri ndëruar, i cili emri ti është Hamdi Domazeti, nga Londra, me ka një javë ose ma shumë që me ka siel një dhurat, dhe unë të shi e hapa, dhe o ma gjepsa. Pse se të shef dhe me thonë malin e shqiptarëve që i kanë për atë dhënë, për vendimin, dhe vetë kjo mrekulli që më ka siel, si që shif një vetë, është diqa dhe jashtë zakonshme, shumë e bukur. Po përveç kësaj, kjo kishtë edhe telekomandë. Ja, u ka frikë me shtim gjoha se ka falë se po më fluturën. Po, pa një pa e përvojte, me thonë kjo në nëjëse ti tu. Ja. Hamdi Domazeti, shumë falem nërës. Për idem, për mënimin, për tana. Ju të sovë zodi tana dëshirat, ku do që i tjesh, me këtë do që i tjesh. Falem nërës për zëmërsisht, nga unë e nga kjarë. Falem nërës.